Ka nisur aplikimi online për përzgjedhjen e 10 programeve të studimit në portalin U-Albania. Maturantët do të kenë në dispozicion 6 ditë për të përzgjedhur deri në 10 programe studimi, si hap i parë drejt regjistrimit në universitet. Ministrja e Arsimit, Mirela Kumbaro, u ka drejtuar një mesazh të gjithë maturantëve, duke i ftuar të kryejnë aplikimin brenda afateve të përcaktuara. Ministrja Kumbaro i ka inkurajuar ata të bëjnë zgjedhje të lira, bazuar në preferencat, përgatitjen dhe talentin e tyre. Të dashur maturantë, një ditë shumë e rëndësishme fillon sot me ju, bashkë me javën, nga data 27 korrik deri në datën 1 gusht. Do të jetë i hapur portali U Albania, ku të gjithë maturantët që dëshirojnë të regjistrohen, të aplikojnë për studime të larta, mund të fillojnë ta bëjnë këtë nga sot. Do të keni 10 mundësi zgjedhje. E di që keni punuar shumë dhe ndërkohë jeni përgatitur për këtë moment. Mos nguroni të aplikoni atje ku keni dëshirat, ku keni ëndrrat, por edhe talentet tuaja. Do të jetë një javë intensive, të gjithë do të jenë në gatishmëri për t'ju shërbyer, për t'ju përgjigjur dëshirave tuaja, me qëllim që ky proces të ecë sa më mbarë. Të gjitha mundësitë janë të hapura për ju në universitetet shqiptare, me programe të reja, me staf akademik të përgatitur, por edhe me investime të reja në auditore. Prandaj, ju uroj punë të mbarë në këtë etapë të re, ju uroj kurajo, guxim dhe mezi pres t'ju takoj në tetor për t'ju uruar vit akademik të mbarë në universitetet tona.